qen 500 gjerdhjet, dhe janë 104. Vendin tim të preferuar, kam vënë në vend. Përshëndetje gjithve dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim në një video të re. Ju që po më shikoni për herë të parë, nëse keni dëshirë, shtypeni butonin subscribe, sepse më ndihmoni dhe më motivoni shumë. Se ata që kanë kohë që më ndjekin, e kanë parë që tani po bëj 2 video në javë. Sot është data 12 qershor, edhe se do ftohesha ndonjëherë në qershor, nuk ma kishte marrë mendja, po kështu është kur jeton në UK me këtë kohën e bukur. Ka një 2 ditë që kollitem gjithë natën, edhe e di që kisha ftohtë, se po thoja mos merja pallton tamam, çofi njerëzit edhe që ishin me mua. Po në fakt duhet ta kisha veshur se ja tani. më dhëm pak fyti. Edhe duhet marrë ndonjë karamel ose ndonjë gjë. Shpresoj që juve t'ju kem të gjitha mirë edhe bëni kujdes për veten. Tani, mbaj mend kur ishim te shtëpia tjetër që kisha këndin tim kur tregoja pakot edhe gjërat që merja. Tani jam ulur te dhoma Relit edhe Alinës, kam ato librat mbrapa. Edhe ardhur një pako nga YouTube-i dhe shikoni edhe çfarë paketimi kanë bërë dhe shumë pak. Edhe kjo është një gjë, nuk e kam provuar, po me ato që kam parë videot edhe review-t e gjërat, besoj se është një nga gjërat më të mira që unë kam marrë në YouTube. Po thoni ju, çfarë është kjo? Ose mund ta keni parë nga titulli? Ja ku u hap. Tani kujeni çfarë ka kutia brenda? Kjo është nga Yugo, nuk e di nëse e shqiptoj mirë, myyugo.com. Do t'ju vendos edhe linkun në description edhe emrat këtu të gjitha. Edhe është një kompani që kanë disa produkte inovative, le të themi, për të bërë masazh në dy pjesët e trupit që janë pakës më delikate, le të themi, sepse kanë për qafën, për sytë edhe për, mund të përdoret edhe për gjunjt, në mos gaboj. Nuk e di nëse e keni vënë re kur stresohemi që e gjithë tensioni na mblidhet këtu te qafa. Ngarkesa e ditës, lodhja, të gjitha, edhe realisht kisha shumë nevojë për një gjë të tillë. Edhe me si pres që ta provoj. Tani, po me kodin tim, keni ullje 15% me Mylinda 15. Do të futeni tek website-i, ka dhe ullje të tjera, kështu që shtoni dhe 15% që edhe ja vlen. Edhe, manualin, se si të përdoret, si të karikohet edhe si ta vendosësh në pozicionet të ndryshme, edhe fishën që besoj se është për të karikuar. Është pak e rëndë, po ta mendosh. Më zi pres ta provoj. A thot nuk duhet të vendosësh varse kur e përdor. Ja, shikojeni si është. Materiali duket shumë i mirë, lëkur. Unë do e lexoj pastaj mbase edhe mund të lahet. Ka edhe të gjithë këto ripat, ja ku ka edhe fishën që është për të vendosur që të karikohet, edhe si pres ta provoj. Tani të hap një çik të zinxhirin si kurioze e madhe që jam, sepse besoj që kjo, me që vendoset tek qafa, hiqet që të lahet. Kështu që super. Këtu janë të gjithë butonat që përdor për ta fikur, për ta ndesur, e të gjitha janë pastaj tek manuali. Me si pres ta provoj. Të provoj këtë gjën që është për masazh. Vendose të qafa edhe të bën tu. Kështu që ky është myyugo. Tani gjatë gjithë videos unë pas kam patur këtë kapsen. Okej, blu mund t'i veshësh. Po ikim te shkolla dhe kanë uniform, këpucët e zëta. Kam pasur këtë kapsen gjithë kohën të vendosur këtu dhe unë mendoj se po rini flokët fetos, sot i ma. Sot i ma.
Mëngjes, mamash. Jemi gati për t'ikur të shkolla, jemi veshur. Kemi edhe 5 minuta që të dalim, po meqenëse do marr karrocën, thash po e bëj videon tani. Po ti shpjegon të gjitha këtu. Nice. Ti të qen. Faleminderit, Hugo. Okay. Kjo pjesa lidhet mbrapa shpinës. Like kështu. Tani po. Thjesht unë nuk duhet ta ndez tani sepse kam të. Oh, më dha pozicion kështu qëndrimi drejt, do me thënë. Edhe këto i mban duart kështu, sepse e mban atë që të mos qëndroj. Ja, t'ja tërgoj dhe kështu anash. Shikoni. Edhe tua, për zotin të drejton edhe shpatullat qëndrimin. Do i kem vishi këpucët, mam. Edhe shikoni si duket nga mbrapa. Edhe kështu. I ke vesh këpucët. Edhe kjo që vendoset nga mbrapa është kështu, që mbyllet domethënë tak. Duhet që ta karikoj edhe ta provoj mbas e bëj kur të vi ose në darkë që t'ju tregoj dhe video më tamam. Tani duhet të ikim në shkollë. Tani, si që pat, vendosa një maskë, se sa bërë dush, edhe të provojmë you go massager. Edhe ta shikoni edhe ju si funksionon. Kam hequr varsen, edhe gati që ta provojmë. Okej. A, kjoftoja. E si që jonë tani, pas dushit, bëhet shumë thjesht edhe po ta bësh vetë, do të them. Edhe thjesht shtypim butonin që ndizet. Është sikur të bën masazh një njerëj kështu fiks te shpatullat. Mund të ndryshoni edhe formën. Tani po e demonstroj pak te këmba. Është fiks si një merimang, do me thënë që të bën masazh kështu. Opa, te syrtari. Fiks të bën masazh, siç po bën masazh me dorë, është super, super fantastik. Tani edhe kaj që pastaj do e bësh vetë, okej? Dhe gjoni zhurme në lavatriqes në së fond edhe situata dhe gjëndja jemi në shpi. Mora të sa këshu qofte të vogla. Tani atë që më ndjekin e din që Alina nuk ka mi shpulpesh. Këti do me thënë. Edhe thjesht i ndjen aromën, i duket e shpifur. Edhe pas sa qofte në supermarket që ishin me mish, po jo me mish biqi. Dhe se thash në base mban ndjen më shumë aromën e mishit viçit sa të përdor zakonisht për qoftet edhe këto të tjerat edhe i mora këto të tjerat që do t'ja tregoj tani janë shumë të mira se i poqa me patate. Patatet i kam dhënë akoma në furr, se nga që nuk i kam zier për para e donin pak më shumë. Edhe u knaq kështu kur i pa i thash janë për ty. Edhe u afrua, tha mund t'i marrë aromë. Eu, kanë mish. Nuk e di do me thënë. Ndërkohë Roeli po bën complaining atje se nuk po ndërtojmë dot atë puzzle-in me futboll. Është shumë i vështirë. Aty nuk e shkruan te çfarë moshe ishte, po nuk është për fëmijë sigurt se është shumë i vështirë. Ndërkohë këto janë qoftet e vogla. Janë super të shijshme, nuk e pashme çfarë ishin bër. Po
Po, së di, gjithsesi do i haj Roeli, Erioni. Mbas ja bëj Roelit nesër kështu si burger me një panine. Ta shikojmë. Submitted. Kjo data këtu është gabim, se kuptoj pse. Po. Se data sot është 11 qershor. Ç'a mora tjetër? Mora një parfum. Flok, flok. Unë nuk i kisha parë, se këto i marrë dhe ti i maks, ju thash të duket. Edhe dhe sa më tha një nga mamat që kishte marrë njerë dhe merë të vazhdimisht kremra, maska për fëtyrën e gjëra janë super të mira, tha, sepse për shumë nga një qmim 90-100 pound, mund t'i marrë është 20-15, po? Gjërot këtu levizin. Edhe thash hajte po shikoj, me Alina që mund shikosh, edhe pash dhe parfumra. Vetëm e keq që është se parfumra duhet ta zgjedhësh siç është, sepse është i paketuar jo vetëm në kuti, por edhe me qese nga larg, nga lart. Nga ana tjetër. Po. Kujdes. Edhe mora këtë parfumin. Nuk e di, Naturally Fierce thot. Do t'ja tregojmë pas edhe kështu. Edhe ja dhe kjo. Po, me që janë të pastra mund të flesh Alina sonte me to. Yeah! Edhe ja ku është edhe çmimi. Nga 68 15 është çmim super i mirë. Blerje e zgjuar. Është 100 ml. E provova, e hapa, e provova rrugës. Edhe ka aromë shumë të mirë, se thash si do e ketë aromë. Çfarë më? Ja. Mbase se po mendoja, mami nuk e po do ta japi mami tani. Mbase nga që për shembull kjo është si e gërvishtur nga jashtë, po është e re. Mbase prandaj japi me këto çmime, se un po mendoja pse. Edhe ku e kam. Ktu. Çfarë ndodhi? Është 14, 19. Çfarë ndodhi? Po pyes çfarë ndodhi? Ai ka prek. Je ma jeni tani ke bëjë dole. Loel. Please. No. Ua sa bukur mi Elina. I ka prekur sandalet. Pisin t'ja t'u bej dhe ka mom t'ane. Ja, me fluturat me shkëllqim. Oh. O, oh, atje e keni, kam vën qizme të thajnë të kaloriferi atje unë, se i lava, lavatrice. Atje, mund të mirë një do më thënë edhe kremra edhe këto, se roba dihet që janë janë të mira, do më thënë mund të ke shansin të gjithë qëra shumë të mira, po edhe këto, sepse ajo për shembull që blinte vazhdimisht edhe ka lëkurën dhe fytyrën super. Do të thënë që ja vlejnë, kështu që blini të tilla gjëra, bëni blerje të zgjuara. Edhe zgjedhje të zgjuara. Kohë e mirë, kohë e mirë, po, po, unë trikoleshe kam dhe shurëson se është ftohtë edhe pse është diellë. Nuk e di se që bëhet kështu, po... Unë dhe Roeli po kollitemi. Filluar dhe Roeli tani. Po besoj që jemi ftohur, së... Besoj e kuptoni dhe nga sytë e mi. Se nuk flere ha nga që kollitem, po është... Okej, okay, do kaloj. Këtë rrugën këtu, herë bëj me vrap, herë bëj normal, herë bëj si një breshk në varësi të kohës. Si të jemi. Roel mos vrapo sot, mami. Lëre për një ditë tjetër.
dhe këtë e paskën. Okej, do marrë donuts. Edhe mora edhe si këto. Nuk e di me çfarë bën, po jemi për play date sot. Shumë kuadrinës. Edhe thosht marrë të gjëra, se nuk është si u kam gatuar që do gatuaj që në gjash më gjesit dhe me thënë, po kështu. Tani të marrë që për në shpiu në shumë herët. Duhen të gjëra, po është herë, dhe sidomos gjërat e frigoriferit nuk i marr dot, kështu që s'po kaloj fare andej, edhe është super ftohtë. Tani o jam ftohur unë keq, se sa futem aty më vëm koka ose nuk e di. Edhe këtej grur për të bërë hashure. Activity box, është çfarë ishte? Në kaqa. Edhe unë vetëm të blumërat më shkojnë duart kështu truk. Mora dhe ca rice cake edhe të shkoj të paguaj, se duhet të shkoj tek Tiki Max, të shkojim në një dhurat për abin, se është Father's Day dhe fund javë. Edhe dhe t'i blem dhe një dhurat. Mora këto syzët unë t'i shikoj, se janë cute edhe më pëlqejnë. Edhe ja duket marka që kam. Dhe shikoj një qmimin. Dhe me thënë kanë qënë 560 dhe janë 104. Piju mi mami cornflakes edhe uj shpejt e shpejt Royal edhe më në fund në shpi. Sa kam paruar pastruari të gjitha dhomat, gjithë shpin, edhe bëra këndin tim të preferuar. Kam vënë atë koshin prej kashte që më vonë mund të vendosen ndonjë gjë tjetër, po për momentin janë stilo lapsa edhe ca gjërat e tjera. Kam ndezur dhe këtë qiriun që është me ginger tonic arum super të mirë, edhe unë i kam shumë qef, edhe janë librat e mia aty me atë statujën, ajo drita është që kam marrë nga Temu dhe këtë panoramën e kam patur, këtë panoramë pikturën. Edhe nuk e di, thjesht më pëlqen shumë kolla ime. Edhe tani ja ku e kam vënë pasqyrën tani aty te dera, që ta kuptoni, te dera dhomës që del në korridor, domethënë. Edhe mund të shikoj atë pamjen, po largohem unë që mos më shihni. Po tani më pëlqen shumë, me thënë të drejtën. Edhe këtë tharsen e rrobave që do vazhdoj të jetë këtu edhe për ca kohë, vendosa ta shfrytëzoj që të vendos disa gjëra që ishin në për rafte, parfume gjëra të rionit edhe të mijat, që të jenë këtu, shpresoj mos t'i shkatëroj Alina. Edhe wow, edhe kështu. Tani me si pres që të bëj një dush edhe të lexoj librin që e kam nisur, edhe e kam lën. Nuk e kam bitisur, po e kam lën aty. Thjesht e adhuroj tani këtë pjesë. Okej, kur është drita e fikur, duket akoma më bukur. Piva një kafe të shpejt te Costa, macchiato në fakt. Se mba se pi dhe pastaj tek të shoku Aline, se thash po pi të vockël.
Edhe po pres autobusin që të shkojë edhe të marrë përpara karrocën. Pastaj alinën edhe tikim te shtëpia e tyre. Nuk e di sa do mundem të filmoj. Po kështu i mora Erionit dhuratën, po do t'ja tregoj të hënën, sepse është të dielën Father's Day. E shpresoj të miki kjo e ftohura se është shumë e shpifur. Edhe po e mbyll videon këtu, pastaj nëse filmoj ndonjë gjë do ta keni parë përpara se sa kësaj që po ju them tani. Mirupafshim. Uroj që t'jeni mirë me shëndet, kujdeseni për veten edhe për familjarët tuaj. Kalon dhe një helikopter, kalon shpesh në fakt. Edhe bashkë të shiheni në videon e radhës.